Demonstrata e dhunshme e opozitës dhe imazhi që përcolli Tirana në ngjarjet e 21 janarit pritet të kenë një impakt negativ në sezonin turistik të këtij viti. Gjatë prezantimit të objektivave për vitin 2011, Ministri i Turizmit Ferdinand Xhaferi bëri fajtor kreun e opozitës Edi Rama për situatën e krijuar, duke theksuar se me sulmin ndaj kryeministrisë, ai tregoi se ka interesat e tij personale mbi interesat e vendit. Tentativa e Edi Ramës me trek një rrogaç për të marrë pushtetin me dhunë, për të marrë godinën e kryeministrisë, i ka dhënë një goditje të rëndë industrisë turistike. Me atë që bëri, Edi Rama i ka hyrë në borxh çdo qytetari shqiptar dhe ka hyrë në borxh të madh këtij vendi. Sipas Xhaferit, objektivi kryesor për vitin 2011 mbetet zhvillimi i turizmit malor si dhe ulja e TVSH për operatorët turistik. E veçanta për këtë vit do të jetë edhe hapja e një radioje ekskluzivisht për turizmin. Mendohet që gjatë vitit 2011 në vazhdim të japim lehtësira maksimale fiskale. Kryeministri i vendit Zoti Berisha e ka shprehur qartë që vitet që vijnë do jenë vitet e zhvillimit të turizmit malor. Dhe kjo do jetë një përqasje integruar. Nga njëra anë, qeveria shqiptare do investojë për të zhvilluar infrastrukturën në zonën malore, nga ana tjetër të gjithë privatëve, vendaset huaj që do investojnë në industrinë turistike në zonën malore, sikurse e shprehur qartë kryeministri për 5 vite do të jenë tax free. Mendojmë që do ja dalim që TVSH-ja e industrisë turistike të parafrohet me ato të vendeve të rajonit, aktualisht është e lartë 20%, synimi jonë është të shkojë 8 deri në 10%. Investimet në qendrat historike në kulturë dhe sport janë gjithashtu edhe disa nga objektivat e tjera të vitit 2011.